Prej sfidave të verës për besimtarët është edhe sfida e rrezikshme e veshjes. Dijeni vëllezër dhe motra se veshja për besimtarin dhe besimtaren ashtu si verës edhe dimrit duhet të jetë sipas rregullave të Allahut Azza wa Jall. Vera nuk e ndriçon dispozitën e Allahut Azza wa Jall karshi veshjes së besimtarit dhe besimtares. Prandaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregon me një hadith të dy grupe njerëzish janë prej banorëve të zjarrit që tash në kohën tonë nuk i shoh, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, gra të veshura por në realitet janë të zhveshura. Paramendo vëllezër pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po tregon për ato gra të cilët janë të mbuluara, mirëpo mbulesa e tyre është ose e, e ngjitshme, është që ngjitet në trup, ose po është e tejdukshme, ose po nuk e mbulon sipas rregullave të sheriatit, thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ato të cilët janë karakteristikat e këtyre e kësaj mbulese, thotë ruusuhunna ka asnimatil bukhtil maila. Kokat e tyre thotë i kanë sikurse ato gungat e deves. Pra vëllezër, i ka përshkruajt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mbulesat e shumë prej vajzave dhe nënave tona në këtë të kësaj kohe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se kjo mbulesë nuk do t'i pranohet Allahu azza wa jall. Për shkak se është mbulesë tërheqëse, mbulesë që i tërheq sytë dhe e meshkuj, e meshkujve dhe i vëndon meshkujt në sprovë. E mbuluar, mirëpo e zbuluar. E mbuluar tërheqëse për meshkujt. E mbuluar, e drejtuar, e parfumosur, e shtrënguar del në rrugë dhe ajo mendon se ka vendosur hixhabin, ndërsa faktikisht ajo llogaritet te Allahu azza wa jall se është e zbuluar. Kjo nuk është për të ofenduar kërkënd, kjo është për t'ia tërhek vërejtjen që të mbulohen se mbulesa duhet të jetë e gjerë, mbulesa nuk duhet të jetë e ngushtë, mbulesa nuk duhet të jetë e tejdukshme, mbulesa nuk duhet të jetë e parfumosur, gruaja nuk de, duhet të del në rrugë e lyer, e shminkatur, e drejtuar, e zbukuruar, e parfumosur, nuk duhet të del në këtë lloj mënyre në rrugë ngase kjo nuk llogaritet mbulesë. Nuk llogaritet mbulesë. Gruaja duhet të del në rrugë modeste, me hixhabin siç e ka urdhëruar Allahu azza wa jall. Shamia të jetë e gjatë, që e mbulon e, e mbulon për gjoksin e vajzave deri poshtë. Duhet të jetë mbulesa e gjerë, jo e ngjitur për trupi, duhet të jetë mantili i gjerë. Nuk duhet të del e parfumosur, nuk duhet të del e lyer në rrugë. Dhe të ketë kujdes të hece me modesti, ashtu si i takon një besimtare, siç kanë qenë shembuj nënat e besimtarëve gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo ju vëllezër, kur jemi te aspekti i sfidës së veshjes, kjo nuk do të thotë që për burrat nuk vlen e njëjta gjë. Edhe për burrat vlen, edhe burrat e kanë të ndaluar të veshin veshje të ngushta, veshje të tejdukshme. Edhe burrat e kanë të ndaluar të veshin të t'i shpalosin avretet e tyre. Edhe burrat duhet të kenë kujdes se si veshen, ngase së pari është prej moralit dhe ahlakut, pastaj e dyta e vëllezër, shumë prej vëllezërve dhe të cilët falen në xhami vijnë vijnë me tesha të cilat ndoshta namazi i tyre vendohet në rrezik a është i pranuar apo nuk është i pranuar. Prandaj kur flasim për gratë, flasim edhe për burrat në të njëjtën kohë, se qëllimi jonë është që të dy palët të jenë praktikues të urdhrave të Allahut Azza wa Jall, ashtu siç don Allahu Azza wa Jall.